Aeror e mitralhosa de contra-aeror na Sebastião, meu comandante de esquadras de Barcelona, de que tenha embroido-se após chegar tarde, que sai pique, tinha cangrito, flamurin, brigada de Chejas Melit, prendrixe, se vdiu, pictori in. E cili dhe ka bë pikturën gjithësisht plakën për kujtimore të varezëve të dëshmorëve brigadës 116. Ndërkombëtarët për fat keq për shkak të marrëveshjes që kemi nuk mund të incizojmë, por mjafton gjirimi i kësaj pamje në këtë pikë. Nga fshati i Verbian. Gjevat Halimi dhe pjestarët e brigadës 116 në grupacion dhe më thënë afërsi të fshatit Verbian, njëherë dhe mbrojtës të fshatit Verbian. Këtu jena? Ja, këtu në pikë, kemi bavë në gjemës. Dajnë kusherit e gjemës që për gjithë kohën në kanë dimu në këtë pikë dhe në kanë furnizu këtë pikë në ushqim ku valon lirëshëm Tim Verbian në afërsi të cilit kemi pas pozicionin për mbrojtje kundër aerore të pozicioneve tona me Gulinov dhe një skuadër këmsorie në lindje të Verbianit në këtë pozicion gjindet kalon rruga Mavrov-Diber Grik të cilin e kemi kontroluar prej këtu. Në anën tjetër të rrugës, në shpatin tjetër, gjindet fshati Senc. Ljapra Senca. Të mundohemi që ta ofrojmë sa do pak. Andari? Përgatitjet përfundimtare për tërheqjet pikës nga guri i zi në bazë të marrëveshjes për demobilizim të UÇK-s. Ushtarët e përgatitur për tërheqjen në bazë. Këtu në përcjellje kemi edhe fshatarët nga Verbiani, baba i Gjemës, që përcjell pikën nga këtu. Ja, pra Barcelona bën përgatitjet përfundimtare për ngarkim të Gulinovit dhe për tërheqjet e tij nga pozicioni që kemi pas.
flamurit në pikën guri i zi mbi Vërbjan. Pamje e minave antitank që janë përgatitur për dorëzim forcave të NATO-s në bazë të marrëveshjes për demobilizim të UÇK-s. Përgatitja e pajisjeve dhe armatimit, numërimi i tyre për dorëzim forcave të NATO-s. Pjesë e armatimit e përgatitur në një objekt në Tanush, e cila është e përgatitur për dorëzim forcave të NATO-s. Për nevojat të dorëzimit dhe të plotësimit të numrit të duhur, në fokus janë pushkët automatike, ja dhe një 20 dhe 10 ja PKT-et që në vinë sëtë. Dhe pushkët një qinëshe që kemi marrë sot. Kjo është vetëm një pjesë e armatimit që ka hitë ditët e fundit, dhe më thame 25, 26, 27 dhe 28 gusht. Minat kundër kursërisë të nxjerrë në mbi Tanush, i ka munduar policia Maqedonës, i dorëzohen NATO-s dhe janë në djemi se ato janë mjetet të vendosën nga policia. Pushkët që janë sjellë për të pregaditën për dorëzim, presin që të në vinëve njësa si tjetër. Ardhja e shefit të shtabit të gjithshëm në brigadën 16 dhe njoftimi rreth procesit të demobilizimit të brigadës 16. Seri dhe Hisa, i kujtojmë për bëmat e tyre, për idealet e mëdha patriotike dhe shpirtin e tyre të madh që me çdo kusht dhe me çfarëdo lloj mënyre të arrihen aspiratat kombëtare në rastin konkret për të drejtat e popullit shqiptar në prerjet e veta shekullore. Sot, kur po dëshmojmë për jetën e këtyre dëshmorëve, mund të krenohemi pa kufi edhe për nga vetë fakti, sepse ditët që vijnë do të jenë të lumtura dhe të lira për popullin tonë të vuajtur dhe të përhekur në vite të tëra me radhë. Andaj, gjakun e dëshmorëve të rënë, gjatë kësaj lufte të imponuar, ne do të respektojmë dhe do të kujtojmë sa herë që kombi ynë të gjendet në rrezik. Ushtria shlirimtare e kombëtare do të jetë krenare, që në radhët e saj pati të trima dhe dëshmorë legendarë si komandant Ahiri me shokët e tjerë, si Mira, Teteja, Naseri dhe Hisa. Kemi ndjenjë që me emër të shtabit të brigadës sonë japim propozimin që kësaj brigadë të vetë emri i brigadë 116 Tahir Sinani Kostivar. Lavdi dëshmorëve të kombit. Me respekt, komandant Forina, shtabi UÇK-s brigadë 116 Tahir Sinani. Me kaq e përfundojmë këtë ceremonial rreth hapjes solemnit të plakës memoriale
mivarezat e dëshmorëve të parë të brigadës 116. E incisò. No, ci andargo per pica, ve le scende pica, si sta sul dietro le scende. Molto promendim. Sì, ma vari ne par. Il comandante Tahir Sinani. Qui è vari comandante Tahir Sinani. Po. I pari. Po. Mandei vazhdon Meral Emires, vari Emires. Mandei tetes, ai tjetri treti. I treti është i tetes, ok? Po. Aqui në të majtë poshtë është i Nasirit, po, dhe në të djathtë poshtë është i Hisë. Okay. Lo tak. Shënë na sa. Ja vajtim. Me tira. Me tira dhema. Laki. Alo. E. Me tira dhema. Pa të nga për të në qizë ju. Këte e merë komandante, e po? Ha? E merë komandante, pa sa e shkëndane. E shkëndane, e? Këndo sa e ku. Да, нет, нет.